Господ да дајн ветом катор јав, га дитајн бајте са зједе вето приѓишме тај се пес прилит. Прандај и втојте гјит чудетарот, Едурсит, Тиранос, Елбасанит дај гјит Шиприс, ти башкоен нисмус денонцо кримин зједор, ку жду чудетар дувет дhe мун тë денонцој дhe тë демаској çdo veprim që përbën shkelje të së drejtës themelore të votës dhe që minon procesin zgjedhor dhe besimin tek zgjedhjet e lira. Krimi zgjedhor godet dhe dhunon vullnetin e zgjedhjes, instalon autokracinë dhe minon demokracinë duke përdhosur kushtetutën e Republikës Shqipërisë, të drejtat, liritë dhe vlerat universale që mbrohen presaj, ku çdo e drejtë buron pikërisht nga vota e lirë, nga zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Rreziku i intimidimit votuesve dhe i shitblerjes votës është i pranishëm dhe kërcënues. Prandaj të gjithë bashkë duhet të bëhemi barikad për të ndaluar një herë mirë të veprime të shëmtuara dhe të papranueshme për një vend demokratik. Ne duhet denoncojmë hapur dhe pa hezitim çdo krim zgjedhor. Për këtë arsye, i kam hapur rrugë kësaj nisme për të realizuar një proces zgjedhor sa më transparent, sa më të qetë dhe sipas standardeve europiane. Për mbrojtjen dhe respektimin e të drejtave dhe lirive themelore kushtetuese, ku e drejta e votës është ajo më kruciale. Prej dy ditësh kemi vendosur në dispozicion të gjithë qytetarëve një dritare të re të mbrojtjes së votës lirë me moton denonco krimin zgjedhor. Kjo dritare shfaqet në faqen e institucionit të Presidentit të Republikës dhe çdo kush mund të denoncojë çdo fenomen negativ që ka lidhje me procesin zgjedhor nga kushdo. I ftoj të gjithë qytetarët e Republikës Shqipërisë të mos hezitojnë, të mos trëmben, por me kurajo të denoncojnë në mënyrë të dokumentuar me çdo mjet të mundshëm, me zë dhe me figurë, çdo veprim të kundralishëm.